Një komedi mbi jetën në Çif dhe Gjingjyra Çajo Ka është sjell nga trupa e teatrit Aleksandër Mojsiu e Durrësit në festivalin mbarkombëtar të komedisë Kokofest. Një komedi nga Alil Vardar, 10 vjet martesë, interpretohet nga aktorët Gentian Zenelaj dhe Andja Xhunga, e cila njerësh është regjizore shfaqjes. Ditën e 10 vjetorit të martesës, Liza ka vendosur t'i bëj bashkëshortit një surprizë, ndërkohë Aleksi, të cilit nuk i kujtohet fare kjo datë, ka një kërkesë të papritur për divorc. Nga ky moment nisin situata të paparashikueshme, kujtime, keqkuptime dhe plot humor. Jemi shumë të kënaqur sepse publiku kortare priti shfaqjen mjaft mirë, që ishte nga fillimi deri në fund, kështu i premtojmë që do rikthehemi prapë shumë shpejt. Shijova shumë, publiku ishte i mrekullueshëm, salla ishte plot njerëz që ishin këmbë të ulur nëpër shkallë. E shijova shumë sonte. U kënaqa shumë. Në këtë komedi, publiku bëhet dëshmitar i rrugtimit të jetës në çift, që nga dita e parë dhe deri në fund, ku të gjithë do ta gjejnë veten. Loja e aktorëve u ndoq me interes nga publiku ardhshës korçar.